Në Mitrovicë, gjithsesi tek parku i biznesit, ekziston një objekt që Kosovën e bëri pjesë të një liste shumë serioze, sa i përket një rrafshi të punës. Të jena në Viprint, dhe më thonë kompania e printimeve Viprint. Ne kemi fillu pagi një kod gjatë si veprimtari i punën e printimit, dhe më thonë kjo ka startu prej viteve 81, kur faktisht një kompas vetë një vjetë atëherë, kur ka fillu babi jem si profesor që ka diplomu në shkollën e, në Universitetin e Prishtinës Grafikës, në Tega Grafikës, aty kemi fillu, fillimisht ka fillu babi me printimin e asaj kohë që kanë qenë metodat cilat kanë qenë atëherë. Ndërsa sot këtu jemi në një Viprint 40 vite më vonë, ku kemi arrit me marrë një certifikim që është për institutit më të lartë të printit në Evropë, që është Fogra, ku kvaliteti jonë, procedurat tona, proceset tona, të cilat janë prej fillimit deri në fund, janë të certifikuar për institutit më të lartë për kvalitetin e shtypit. Pra, kjo është një rrugtim prej fillimit deri ku jemi sot, dhe kjo është Viprinti që është sot. Kjo dhe thëtë për neve si Viprint tepër me rëndësi të madhe ka, për shkak se kemi arrit të partë me qenë në historinë e shqiptarëve, madje edhe sot as në Shqipëri, as në Kosovë, as në Maqedoni, jo vetëm shqiptarë, po as në Maqedoni nuk ka kompani të printit të certifikuar në Fogra për standardin cilin jemi certifikuar ne. Pra thjesht nëse e shofim sot në faqen e Fogrës ku janë kompanit e listume në përbot, ato janë 203 kompani, e në mesin e tyre gjindet edhe Kosova me Viprintin. Pra në thjesht këta kemë mri me e përfaqësu Kosovën në nivel tillë të printimit global. Kjo do të thotë që një klient, kur të printon një produkt, tashni më është vetë se i njëti produkt që i shprintohet si këtu, si në Gjermani, si në Austri, si në Zvicër, ku dhe që tjetë, që kjo është kvaliteti. Për shkak se jena në standardin e certifikum më të lartë, që edhe në Evropë, në gjitha kompanit nuk janë certifikume. Ka mundësi që mundët me printu diku në Evropë, për mos të ketë certifikum dhe mos të ketë nivelin e printit që bëhet në Viprint. Kërkesa, lloje e paketimet të ndryshme bën gati çdo ditë në këtë kompani. Pos aparaturës moderne, sigurisht që edhe punëtorët janë ata që kujdesen për produktin final. Stafi është i inspiruar që të punojmë çdo ditë me një mentalitet inovativ. Unë besoj shumë në inovacion, inovacion në forma të ndryshme, prej të teknologjia që është një sens shumë i thjeshtë dhe kush e kupton si inovacion, por edhe të çështje të bërit biznes me qenë inovativ. Pra mos të jetë një standard i punës që shkon gjithë, por gjithmonë mundu me gjithë metoda që mi bësë gjërat ma shpejt, më mirë, më lirë. Dhe kjo është mentaliteti dhe mindseti në kompaninë dhe stafi. Këtu ne kemi staf mjaft mirë të përgatitun, dhe më thonë kemi staf lokal, po kemi edhe staf internacional. Deri para ndoshta 3 muaj, menaxheri i prodhimit ka qenë gjerman. Do të thonë kemi pas një menaxher prodhimit, i cili ka ndajt një vit e gjysë te ne këtu në Kosovë dhe ka kontribuar bashkëarisht që të prodhojnë produktet në Kosovë, një që prodhon në tregun evropian. Një të nko kemi staf lokal ku nga Mitrovica edhe Kosova në përgjithësi, por kemi staf edhe nga India. Do të thonë që deri atje kemi shku për të marrë ekspert me të vetëm qëllim që të zhvillojmë produktet tona, të jenë më kvalitative, të jenë gjitha brenda standardeve të kërkuara. E tërë kjo kompani u ngrit nga një person dhe një vend i vogël. Sot, Skender Idrizi i është kthyer pasionit të kamotshëm, pikturës, pasi që misionin e tij e përfundoi me sukses. Fillimisht si firmi këna pas Viva Grafika, Viva si ka qenë Visare dhe Valjoni, dhe ajo ka qenë fillestare, e tani më vonë kjo është ndru në këtë
veprim që kemi sot. Pas luftës, pas bombardim, pas u krye kjo, djali madh ka qenë në Angli, u kthye me njerë dhe filloj me punu në anëser dhe mandej i kishëm pak pare, por kur ndrun moneda prej markës në euro, djali visare, ideja visare të ishte më tha që babi tani jo e marë nuk është sistemi monizm, duhet diçka me punu privatisht. Tashune shpia zdi me maru, me shit trekti nuk umë shkon, edhe vetë me nësen që e di grafike. Me sa mundu me fillu? Filloj me atë sa kemi. Po edhe këtu ka qenë momenti kur na kena vendos me umar me grafik, une i kum shit krejt që akum pas, edhe me paret djali që i ka kursyje, zbashku kena shkut pare në herë në Hamburg dhe i kena bërë makinat e parë.